Unë jam njeriu i parë që kam ardhur në vilë për xhirime. Shifeni këtu është me kamerë që dera e vilës është e mbyllur dhe unë jam e para. Nuk është legjendë. Është ora 7 e mëngjesit, unë sapo erdha në vilë dhe nuk e di kush jep këto ide që ne duhet pastrojmë që në orën 7 të mëngjesit. Dikush ka dhënë idenë që ne të vim të pastrojmë vilën. Nuk e di se pse. Fundjavë, diell, ditë e shtunë. Por unë jam gati për të bërë çdo gjë për ta sabotuar. Faleminderit. Ka mundësi se kam ardhur këtu, kam një orë e gjysmë po pres, ta mbaroj, më heqim qafe. Ku është Kristali? Do i biesh pak telefon se mos po ma hap. Ore, ndoshta nuk do më ardhë fare. Po pyetja ime është në çfarë momenti kjo dhoma ndaloi së qenuri dhomë hangouti dhe filloi të jetë magazinë. Mora vesh që ka rënë kolera, vdekja kalit. Ç'e ke atë në dorë? Ta shuaj pra. Po është për zjarrin. Çaj, kush i jep këto ide me pa zotin, kush i jep? Shiko se të paktën, shiko, mendoje pozitivisht, ne jemi katër vajza që do i tregojmë botës sa të pastra jemi. E po pse pikërisht në të tre, në të katërta, pse pikërisht ne? Nuk dua të tregoj botës, nuk dua, është Jemi të përgjegjshme. Nuk dua. Mirë, po në qoftë se diskutojmë, nuk është se do zgjidhim gjë se nuk do ta Po, bëjmë. hajde, E kemi hajde. për detyrë ta bëjmë, ta mbarojmë në deri në fund. Okej? Po, Po pse pikërisht ne? Do ta gjejmë pse rrugës. Me qa, a kemi kështu gjëra pastrimi, mos e të thash? Hajde se nuk do vdesësh, nuk ka vdekur njeri nga pluhuri. Të vdesësh ti sot. E urrej! I morët ato? A, a, e lisim kështu me energji me buzëqeshje? Po, tani, tani më dëgjoni mua. Ça me dëgju? Do Do ta nda, punët? po do ndahemi. Unë do marr Kristalin nga që e ka shumë me qef, ti do marrësh Emën nga që e ka shumë me qef. A e qartë. Shiko unë, a mund të këndoj me këtë, ta mbaj kështu? Hajde vazhdojmë me vetë. Okej, hajde. I ka ndjej. Ti hajde me mua. Ti, ti, ti ku më re mu për pjesë, që më bi për gjithmonë për pjesë. Said I always... Po, ke si janë se unë po këndoj, po të këndoj duke bërë punët, pse nuk të Nuk dua, se jam pëlqen? shumë e bezdisur, dua të isha bërë edhe të iki. Unë kur bëj punët këndoj në shtëpi. Po, Duhet të durosh. Po duhet të durosh. Të durosh. mbledhësh këto një herë. Kë moj zemër? Gjithë këto. When the sun shine, we shine together. Told you I'll be here forever. Said I'd always be your friend. O e ma të lutem, ma burr, ma ua. Shi, Mos e shku, mos e shku. vizatim, vizatim mbi çarçaf. Bravo, bravo, bravo. Mos e shkund të lutem, mos e shkund. Uh, a të krye trupi ty? Edhe sikur më krye, nuk kam çfarë bëj tani. Shiko tani se jam e kam me plan se si do ta organizojmë gjithë këtë. Ato na tha, prit, prit, më prit, kit besim, besoj procesit. Trust the process. Okej. Tani, ë neve na thanë që duhet zbrazim këtë këtu dhe të jetë e pastër. Duhet ta pastrojmë këtu këtu. Ta zbrazim, ta zbrazim. Ja, këtu ngjisim fotografitë time të zyra. Edhe këtu gjithashtu na duhen për fotot tona kur të fitojmë çmimin. Shyqyr që erdhi çik në udhë zotit, po pastron, se na lodhe. Shiko, nga një anë, mendoj që ty të shkon kjo gjëja. Të pastroj. Ty të ka dalë nami që ti vonohesh, që je papërgjegjshme, që i ke bërë naftën punës. Dhe unë mendoj që është momenti jo që ti tregosh gjitha ndjekësve që ti je një gocë punëtore. You think so? Shembull shumë. Ose më po. Shumë i bukur. Ka moment të tregosh gjitha atyre që ti mundet dhe ti nuk je ajo që ta kemi nxjerrë ne namin. Po, do duke pastruar këtë Po, magazinë, ti do ta pastrojmë Do bashkë. mendoj ta kemi të dokumentuar të gjithën dhe unë ta bëj me video, ja tregoj. Po ti nuk do kapësh asgjë me to. Jo mi do kap, thjesht fokusi je ti. Klea ku jemi? Me pastrimin? Ë, jemi aty ku duhet. Sa i shkon mor zot. Baje këtë se është e kolegut Okej. tënd. Këto janë rroba që do i çojmë në garderob. Tani shita kjo ka kështu si ka pemë sipër. Ah, z- si le këtë ta shohim çfarë janë. Është bojë. Nxirri? Një gjë me këmbë. Haj se i shty unë, çfarë është kjo komardare? Ua, mashallah, mashallah, ua, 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 mere? Jashtë saj dere. Ua, sa të shkon. Nuk është për Ta bëj vlog. Këto janë uh, kështu gota plastike, i lajmë, këto na duhen për ujë. Kjo është një kështu. Do i lajmë, hidhi më hidhi poshtë, ato kanë thënë smërç. Kjo gjëja që është bërë, është bërë Jam shumë acaruar se nuk e konceptoj dot si këta njerëz. Lejnë rraqet e veta në këtë mënyrë ushqimin e vet. Unë jam e acaruar sepse nuk jam unë njeriu i duhur për ta pastruar. Po, mirë Ne, tani- në përgjithësi. Do ta pastrosh. Se okay, na bërë dëmin, le ta pastrojnë o vlla. Ja, gjithë kjo tavolinë. Gjyna. Kisha kopa e parë këtë tavolinë, më kishte marrë malli kështu zezë. Nuk e kam bërë. Ke pastruar ndonjëherë vilën? E kam bërë. Tani po e bëj. Ka bir, më ka bir fasulja. Gjoje, gjoje pak. Ja, ja, nuk besoj është bosh. Hape? A të thash, të thash që ka një ekosistem brenda. Të thash. Sekond, se më duket se kjo nuk mund të tregohet në kamera. Jo, jo, nuk është ajo që mendon ti. Apo është çaj më? Është çaj. Mendova se ishte diçka Jo, nuk është ajo. tjetër. Mendoj që të nis me xhamin. E kupton? Po më ha trupi. Unë mendoj të nis me xhamin dhe ti ndërkohë do marrësh të bësh fshesë. Ja, okay? ja të ulemi çik pushoj 2 minuta. Po e, e, do ta mbarojmë apo do të rrim këtu të pushojmë? 2 minuta se po më ha trupi. Po, në qoftë se të ha trupi mos ul aty, se është më keq. Po po më ha trupi, Pra, o shpirt, ç'të bëj? Çohu, merr fshesën, nis, unë do vazhdoj me xhamat. Të t'i fusëm te kjo qesja, që e gjetëm. Jingle bell, jingle bell, Jingle all the way. Na yeah! Se do bëmi pis. Hajde një herë të shohim çfarë po bëjnë këto. Të zuri, të zuri Alexi. Hajde hapi këta. Pisete! Uh, kujdes! O zemra se unë i kam shumë frikë Ta hapë sekte. dhe parë se jam bllokuar keq fare nga këto kimikate. Hapi se dhe mu po më kryet shumë trupi. Jo çajere. Po nuk është për xhamat ajo Kejsiana, është për WC. Po prandaj mban duart në xhep aty se i di të gjitha këto. Fute, hape, hape, Po pra, hape. e ti që nuk më ka ndihmuar fare. Hajde Kesian, hajde se je hirushja ti, bën push. Shiko, hajde pak. Hajde, hajde, jepi. Po, po, mjafto, mjafto Mirë. Sani. sa Bravo. faleminderit. Moj hirushe, moj hirushe. Ditë e natë e punon oh, ti. shiko, Moj kur hirushe, do- moj hirushe. Jepi, Ditë e fshesën, natë fshesën, punon ti. Jepi, jepi, ti se të dëgjoj unë. Qetësi. A? Pse? Në qetësi, që të punojmë edhe ne. Ja, shumë të Se të po gjov. Pse? Edhe unë jam shumë e entuziazmuar që po pastroj. Në pastërti. Po tani ti aty ku ku do ti pastrosh ato që po? Shiko, më dëgjoj, kam strategji. Kam strategji, më dëgjoj pak se do punoj me strategji. Janë atletet e Aldit, o shpirt, o shpirt. O Kesiana! Gjeti atletet e Aldit dhe i mori erë. Ai! Gjeti dhe Më fal, pse i mori erë kur dinte që ishte Aldi, ta priste çfarë? Kam kam një super ide. Dhimbshme për të vrarë vete. Kristal, kam një super ide. T'ja çojmë Doj, ta pi këto më mirë. Në heshtra, Moj. në heshtra, në hesht eshtrat prehistorike të Andales u gjet se si është krijuar dardha. Si dardhe e bërë ta. Jo, më shime, shime, më dëgjoni pak, E kam shifani. ditur gjithmonë që jemi Shifani shumë pak, mësuar. shifani pak, prit se. Propsat. Jo, jo, nuk është propsat. Shife, këtu është uh, guri i rozetës. Qytetarët egjiptian Dhe ai e gjan. Qytetërimi moj. Bukuria e përjetshme dhe harmonia. Gjarpri, mbreti në tokë. Kush mund të jetë gjarpri Mira, në ka këtë mundësi vit? tani që të pastrojmë. Po se është bloku im. Bloku im i studentit, kam qenë kur jam qenë studente. Po i Kam me qenë këto studente, ikët. Është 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 Libri i të vdekurve. Mos hiqe moj se që ka mallkuar. Moj ti! O Ema! Është bloku im, kam qenë studente, unë kam qenë me dhjeta dhe Po i le këto ikën, hajde kapit. O zemra, një sekondë, se e parë punës se do të na ndërhyt një herë, një Qa po bëni ju ndër sekondë. se pra si gjë? Ju po gjeni, ju po gjeni e, atë historikun e Andales. Se ne jemi një kom. Mos më dilni nga fokusi se unë Një sekond, një sekond, një sekond. Një sekond. 3, Kat. Ema, 5, fal. a mund ta di se pse ju dyja erdhët dhe bëtë më shumë rrëmujë? Zemra unë po më po më shef, kështu shepi drejti merr këtë tatën. Merre ti këtë tate që los me top këtu. Njëra merr këtë. Pse? Mi është ikni nga ana juaj. O e, ma, ke seriozisht? O shpirt Falni. bloko. O zemër bllokohesh kur e hedh atë, nuk është uh, ujë i oksigjenuar. E qa, është ujë sapune? Se sa punë që ka era. Më fal, kjo nuk njeh, kjo nuk njeh materialet. Se ti i njeh fakt me këtë pistoletë në dorë. Më fal, më fal ti po ti. Kisiana, Kisiana, Kisiana. Ambazhur. Ua, sa i bukur ai, mund ta marrë. Ku do ta marrësh? Ku do ta çojmë? Ua, sa pas kanë lujt këta njerëz, si pas kanë lujt fen. Po ça është ajo? Shtet qytet. Akoma? Laptop. Sa u përfituat një laptop Dell, Klea B, fituat një laptop. Dhe një ambazhur. Kush e ka këtë? Zgjidhni, cilën nga vajzat do zgjidhni? Numrat apo shkronjat? A, B, C. E, imagjino, këtë mund ta ketë një njeri që ka mallkuar gjithë vilën që e kanë vjedhur. Ose i ka humbur. A punon? Dhe ti e gjen rastësisht. Klea. Sa t'i rregullosh ti këto, unë po çoj zi për këtë. Okej? Jo. Nuk punon. Jo. Po punon. O Ema. Hajde pak. Hajde. Ku ikën ti maj? Ja, se po iki të bëj çiçin. Ah, mi shyqyr që më thirre, se s'po rrija dot. Mushkërit. Pas më s'po rri dot, çfarë po Po thon? ta bëjnë ato që e kam me qef, unë s'e kam me qef. O shpirt duhet me e bë, Kesiana me Klea nuk ta bëjnë. Kesiana thotë që duhet ta bëjmë, thotë. Tash sa ti bëjmë tani të lëmë vetëm ato. Klea ka me shumë qef, ka që çfarë le ta bëj Klea me Kesianën. Po nuk e bëjmë dot pra, duhet ta bëjmë. Po pse do ta bëjmë? Kush e dha këtë ide no Ema? Po çfarë të bëjmë? S'dua të jem unë po, s'dua ta bëj. Hajde të lutem ta bëjmë tash. Do marr ajër dhe do vi. Edhe unë s'du ta bëj si ti, po s'kam çfarë bëj. Dakor. Kompani pastrimi. Okej. Bubble Clean Service. Ua. Këta bëkan super transformime. Ça do kenë këta xhunglën tonë? A t'i shkruaj? Hmm. Përshëndetje. Presja. Shiko, Ema u edukua, shiko që po pastron pak, shumë po e mori mundimin. Po me të drejtën edhe s'dua ta bëj, po tani nga halli. Pastaj Kristalli herën e parë tolerova, tha po iki të bëj një telefonat. Herën e dytë ku iku? Fal, ju keni pastru? Po. Ma, Na fal. Do të thënë aty, se unë jam dhe pa lente. Ha, aty po, po. duket mirë. Po çfarë është kjo? Më vërtet. Aty duket mirë, po e vlerësim. Aha, po tjetër më thuaj, po tjetër. Çfarë keni pastru? A mund ta di pak unë si gar gardiania jot, gar Gardiania. gardiania jote? Se ku dreqin ishe, ndërkohë që ne pastruam gjithë vendin. Dhe vjen me ankesa për më Po, tepër. zhdukesh 3 orë dhe vjen me gjykim. Absolut. Nëse ju mendoni që unë po e sabotoj këtë ditë e keni shumë gabim. Po çfarë po Po bën? përpiqem të gjej zgjidhje. Klea. A të shkon ty si princesh, cutesy cutesy me fustan roz? Jo, nuk Ti, po ti, manipuloj. po ti më the, ti në, në fillim të kësaj dite, në fillim të kësaj dite ti ishe ajo që më the që të shkon shumë shpirt. sepse nuk doja të të prishja entuziazmin. Po ti më bëre Shiko, një sekond. Më dëgjoni dhe gjykoni. Gjeta zgjidhjen. Ha. Mora në telefon. Ka. Ka. Një kompani pastrimi. Tha se the mora Bubble, Jo, jo. Bubble Sa Clean Moj ti, moj ti Service. është turp, moj më të vinë ata të shohin gjithë zhulin që ka bërë vila këtu? Nuk është çfarë turp. Po na dalin namin e pastaj dalin ato lart e poshtë tonë. Shifa ata ata Jo, ta në zën shumë. Jo, janë zhurmë se sa të ne e këshillin. pastruam gjysmën. Po Ne si e pastruam gjysmën, shifa si është këtu. Të vinë ata dhe pastrojnë. Është viti 2026. Njerëzit paguajnë dhe marrin njerëz profesional. A kupton që mua më ngjit këmba? A e keni larë me ujë me sheqer, me Jo, do do e shërbet? lajm prap. E keni larë me shërbet? Do japim Jo, dhe një dorë të tretë. Jo, është lecka zhur, ne nuk kemi pajisjet e duhura, goca. Ajo grasatori aty ka që para erës sonë. Prap funksionon. Jo, nuk funksionon. Tani ne bëm Duhet- maksimumin. Prandaj janë ata njerëzit, janë 30 zonja aty me pajisjet e duhura dhe na pastrojnë. Na shpëtoi, na shpëtoi. Po lëreni zhurin sa do kanë parë dhe më keq. Shiko, po jo, një gjë tjetër. Këta të vilës nuk duhet ta dinë. Duhet ta dinë sikur e kemi pastruar ne vetë. Jo, do postojmë Po s'do e marrin vesh. Do postojmë story në Instagram. Bëj foton e ti për shembull me leckën, unë me fshehë. Hajde se kupton? trasim, Hajde trasim. Ua sa mirë ke bë për zotin. për të gjithë. Po jo, jo, nuk na shkon e kjo Do ham turpi me bukë. Hajdeni, hajdeni, këtej, futoni. Oh, shyqyr. Si jeni? Mirë, u lodhët? Ka pak. Hajdeni. Si u duket? Mirë, kemi parë dhe më keq. Keni po, më keq se kaq? Gazim, po po, kemi parë dhe më keq. Wow. Okej. Okay. Tani ato u përpoqën, gocat, koleget e mia, por e bënë më më se ç'ishte. Kështu që unë do ja lë juve në dorë. Do i sjell dhe pak ato që t'i prezantoj me ju. Edhe pastaj Zoti ju rujt. Okej, faleminderit. Goca! Hajde. Hisni, hisni, shifni që ju kam sjellë, shpëton. Si jeni? Si kaluat? Erdhët të na shpëtoni? Shiko, shiko se neve nuk jemi kaq zhulca. Nuk është ashtu si, nuk është ashtu siç duket. Jo, ne e pastruam Okej. biles, e pastruam, e pastruam po. Me tonën, me tonën e pastruam. Me vegla tona. Tani gjithë shpresat tona i kemi tek juve, unë unë u mundova shumë që të isha entuziaste që ta pos- ta pastronim vetë, po Kristoli nuk më la. Përpara se të filloni, doja t'ju kërkoja një nder, se ne tash jemi kështu që po e morëm përsipër që duhet ta çojmë deri në fund, do na bëni një foto sikur po e pastrojmë ne këtë gjë. Okej? Që të bëjmë gjasme sikur e kemi çuar deri në fund. Po, t'i gënjejmë pak ata të Instagramit. Nuk jam fare dakord me çfarë po ndodh, po janë tre, janë një dhe nuk kam çfarë. Merr më mirë të tona, se janë A, po pra, që duket çik si Profesionale. më, po. Tani ne do ikim, edhe guxoni ankohuni prapë për mua, se shife çfarë ju bëra i shpëtova. Andale familje. Se më thënë drejtën, Hik mund ta një. kishim bërë edhe vetë. U anku dër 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 dër.